Futbollisti i njohur i kombëtare serbe të futbollit Nemanja Radonjić ka shpërthyer pas humbjes që Serbia mori ndaj Shqipërisë. Mediat në Serbi tregojnë se ai drejtohet trajnerit Dragan Stojković me sinjale të dërguara përmes një këngë të publikuar në rrjetet sociale ku e quan tradhtar. Në tekstin e shpërndar nga 29 vjeçari përmenden vargjet: "Ti nuk ishe kurrë ero, të fal për këtë sepse tradhtarët e duan vetën veten." Radonjić nuk ftohet nga Serbia prej vitit 2023. Ansori është pjesë e Crvena Zvezdës në kampionatin vendas, ndërsa është shprehur edhe më parë kundër trajnerit Stojković. Ky i fundit paraqiti dorëheqjen pas ndeshjes me Shqipërinë. Ndërkohë Radonjić e cilëson atë tradhtar. Kujtojmë se trajneri serb ishte kritikuar shpesh për zgjedhjet e tij në përfaqësuese, madje ata e kritikonin se qëndronte në krye të stolit të Serbisë për shkak të mbështetjes që ka nga presidenti Aleksandar Vučić. Dragan Stojković zyrtarisht nuk është më trajneri i Serbisë. Federata ka njoftuar largimin e teknikut që paraqiti dorëheqjen menjëherë pas humbjes me Shqipërinë. Situata ishte e tensionuar te Serbia, ndërsa po ashtu është larguar Goran Dorović, pjesë e stafit të tij. Dorović me të gjithë ndihmësit e tjerë të Stojković tashmë nuk janë më pjesë e kombëtares. Në Andorra do të udhëtojë një tjetër staf dhe federata ka publikuar detajet. Federata e Serbisë ka njoftuar se drejtimin e ekipit e merr tashmë Zoran Mirković. Ky i fundit është trajneri i kombëtares U21. Të premten e ardhshme do të ketë një mbledhje për të vendosur trajnerin e ri. Emri Veljko Paunović qarkullon si pasuesi i mundshëm i Stojković deri tani në stolin e Serbisë.